Jam rehat, jam Frigoriferi është i vllai i madh. Vllai i madh. Hape frigoriferin. Bravo. Hap frigoriferin. Shko ankohu. Po do ankohem, po vlla. Po do ankohem. Hape frigoriferin. Hap frigoriferin po të them. Di diken që e heq. Ja, dhe ushtari. Hape frigoriferin. La ushtarin këtu të bëj punë. E, foli, foli çika të asaj Selinit mbaj qëndrim. Përdorin e. Foli Selinit mbaj qëndrim. Foli Selinit mbaj qëndrim. Hajde Selin mbaj qëndrim, hajde. Shkova te dhoma. Hajde se çka kështu ky muhabet. E ka fut Mbaj qëndrim, mbaj qëndrim. Nuk Hape ti, hape frigoriferin. Mundsi. Hape frigoriferin. Po mbaj qëndrim pra. Hape frigoriferin. Qëndrim do mbaj unë. Ç'të them unë? Qëndrim ta mbaj kur do e kuptoj unë pse ta ka bë atë. O, mirë. Hape. Mirë, mirë, qetësoj. Ja, ja. Ky, ky pra, i edukuari, ky lojtar i madh, që merret me mbyllje frigoriferash. Ky lojtar i madh. Frigoriferi mbyll. Shumë mirë pra. Ja, ky lojtari i tij. Po, kështu. Ky e lojtari i tij. Bërkin. Preva. Ka gjithçka. Shumë. Se po merresh me frigoriferin. Shumë. Po merresh me pizën, hajde hajde pizza ti leck. Ça jam unë? Shumë. Po s'ta njeri lecka. S'ta njeri lecka, ty ka kamera. Po faktikisht, faktikisht. Ka kamera. Ti e bën këtë, ti e bën këtë, se ti e di shumë mirë vlerën që kam unë në këtë shtëpi edhe jashtë. Edhe jashtë edhe këtë shtëpi. Ti je pa vlerë. Prandaj e xheloz ti. Unë dua t'i tregoj njerëzve që ti je i pa vlerë. Prandaj e xheloz dhe po i tregoj njerëzve që ti je i pa vlerë. Kishe 10 shok, Ke qenë i vetëshpallur ushtar. E kam dhe gjon jashtë unë o shok. Këtu ça ke? Ti e di shumë mirë kush si ka bllokuar për këtë. Asnjë ofendim nga ato që di të bësh ti edhe rregull je. Shive, Selin, të lutem. Rregull je. Selin, kam shpresë te ti. Mateo, ça bën mo? Selin, ça bën? Thuj për lojën. Ja, prandaj erdha. Mos jesh. Prandaj erdhi. Po mos jesh pra. Se nuk është për qejf. Nuk është për qejf. Je një njeri i pavlerë. Prandaj erdha. Rrapa, rrapa, rrapa. Je një njeri i pavlerë. E di që të pëlqen. E di që të pëlqen të bësh si unë, e di. Po s'ka pëlqej. E di. Jo, unë dua atë. Unë dua atë. Kemi aty më së pra, të mos bëj këto kështu. Motra është ngrima ajo. Kjo se ke dalë nga vetja. Për pulën tu i erdha që thonë. Për pulën ton pra. Urdhë, hajde, hapi. Të lësoja pulën çuna. Urdhë? Pas marrë me për ne nuk bëjmë lëra me bukën. Po s'po bëjmë lëra me bukën. Pra, shef shef, shef sa bukur. Ja urdhë. Unë erdha me Ja urdhë. Ja urdhë, hajde. Sugjeru që loj me bukën mos bëj. Dëgjoje shefen, dëgjoje shefen. Unë dua të shofi që gjithë publiku që kur është bërë muxhendi, ky njeri merr dhe çifte. Do bëjmë komshinë dyshin. Do ta bëjmë. A pra po po mos i bëj këto kështu, mos i bëj këto kështu. Po mbaj qëndrim, mbaj qëndrim. Për pulën tate erdha, erdha pra për pulën tate erdha. Bravo. Po ironinë, ironinë mos e përdor. Po qetëso pra se unë duke eci, hajde, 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 duro pra se po vija. Po, pra, jo, po ishe duke qeshur. Ishe duke qeshur si. Qesha ka që morite Mateo. Shiko, faktikisht do të themi gjë. Mateo! Do të themi gjë. Mateo!